Për shkak të problemeve nga pandemia COVID-19 edhe në projektet e rindërtimit, jo të gjitha fondet e dhëna për të janë vënë në punë brenda kohës së duhur. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave, për rindërtimin pas tërmetit të 26 nëntorit 2019, janë përdorur vetëm 134.8 milion euro nga 260 milion euro që ishte fondi i parashikuar nga buxheti i shtetit për të shpenzuar në projekte në vitin 2020. Pra janë më shumë se 125 milion euro që nuk janë shfrytëzuar, praktikisht është vënë në projekte vetëm rreth 52% e buxhetit total. Por ashtu siç edhe më herët është deklaruar nga Ministria e Financave dhe Ministri i Rindërtimit, kjo vlerë e pashpenzuar automatikisht i kalon fondit të rindërtimit nga buxheti i shtetit që është përcaktuar për këtë vit. Për vitin 2021, fondi i rindërtimit është 227.5 milion euro dhe shtohet edhe shuma e mbetur nga viti i kaluar dhe këtë vit pritet të përdoren 352.5 milion euro. Procesi i rindërtimit nuk u pengua vetëm nga pandemia, por disa herë edhe për shkak të procedurave tenderuese të hapura nga njësitë zbatuese, që u anulluan për shkak se kompanitë nuk plotësonin kriteret e vendosura në tendera. Nga ana tjetër, vështirësia në hasur edhe me përzgjedhjen e zonave ku do të ndërtohej për të eliminuar vështirësitë e terrenit malor. Ndërsa sa i takon fondit të donatorëve, deri në fund të 2020 janë vënë në zbatim 289.5 milion euro grante, ndërsa disa kredi ishin në proces negocimi. Rindërtimi i gjithë vendit pritet të përmbyllet përfundimisht në vitin 2022.